zgjedhje nesër. Është një parti që ka 20.000 vota, më falë që po e them kështu, pra. Ajo partia e madhe që ka 500.000 thot jo, një sekond, ne duam njerë qeveri teknike. Tani, me qeveri teknike, ne e di kush është produkti qeverisë teknike në Shqipëri? Gaz Bardhi. A ishte ministër teknik Gazi, ju kujtohet? Ministri Ramës dhe i Lulit. Gazi është. Pra, këta nuk kërkojnë qeveri teknike. Këta nuk kërkojnë të bëjnë Shqipërinë dhe t'ja heqin nga dora e Edi Ramës, kleptomanit e më the tash. Këta thonë, hiqja lenës veja prengës, pra ma jep një mua qeverinë tavolinë, se unë nuk mundem të fitoj zgjedhjet. Dhe më lër mua një 2 vjetë qeveri teknike dje nga 2007, dhe pastaj me këtë qeverinë teknike pasi ta ketë pastruar administratën. Jo vetëm Zotit Berisha, po edhe Zotit Lapaj, një tjetër parti Shqipëria bëhet, ku ka sjellë edhe 2 emra. Zotit Lapaj, kur t'i shkoj deputeti e ti në protest, hajde flasin. Në të kundërt nuk përfaqëson asgjë. Kaq. Ajo që përfaqëson votuesit. Shkretari një force politike dhe ka sjellë 2 emra. Nuk ka shkuar, nuk i shkon. M'fal, Rede, ke menduar ndonjëherë bëj protest Arlindi dhe të mos shkosh në protest? Jo. E po çfarë të them unë tani? Ti më përmend Lapaj. Lapaj është vetë i treti në shesh. Më dhimbse. Në një intervistë që kam paturur, më ka thënë që zonja deputete ka qenë prezente në tubimin. E po nuk e di, kanë nxjerr çdo aktor dhe çdo aktore dhe nuk kanë nxjerr në Facebook deputeten e tij, ai qoftë. Por thelbi është ky, janë jashtë kontekstit. Pra, sa po kanë mbaruar zgjedhjet, thotë më jep qeveri teknike. Ndërsa këta janë të ndershëm. Këta thonë çdo ditë po është nesër bën zgjedhje parakoshme, nga një deputet marrin sërish një, këta sërish pas nesër janë për zgjedhje. Kurse ata thotë gjot, zgjedhje jo herë, po të vënë ca ministra që të bim dakord prapë Rama dhe Berisha. Musha prandaj thash edhe unë, mbase duhet një opozitë teknike që ishte perl, se këtu Dita po ju marr kohë. Neve na duhet një qeveri hidrike. Teknike. Edhe hidrike duhet. Tash unë i referohem komunikimeve zyrtare të Partisë Demokratike. Ata nuk flasin fare për fronta, për parti politike. Ata flasin për dëgjes publike me intelektual, sindikata, media etj. etj. Tani, dëgjes publike. Sali Berisha thret, profesor doktor Sali Berisha thret grupet ti dëgjoj ai. Kur ai nuk dëgjon popullin që e voton kundër. 2013-ën, 2025-ën, dhe tani kërkon dëgjes publike. Për çfarë do dëgjoj? Do shta nuk dëgjon fare nga veshët Berisha. Do dëgjes publike, më, domethënë. Akti zyrtar thot dëgjes publike. Çfarë dëgjese do blike të bëj ai? Është në fushat elektorale ky. Propozim për ndryshimin e Shqipërisë. Se u për herë të parë po e dëgjoj zotin Gjoni që thot front opozitar. Në komunikimin zyrtar thot dëgjes publike. Nëse përpjekje për të konturuar atë frontin është ajo, po problemi është që ai nuk dëgjon, ky është. Çfarë do dëgjoj? Ai nuk dëgjon qytetarët, nuk dëgjon antarët e Këshillit Kombëtar, nuk dëgjon antarët e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Do dëgjoj ca njerëz që shkojnë aty si ata njerëz që shkojnë foltore dhe mallkojnë njerëzit që nuk shkojnë foltore. Por këtë punë do shkojmë ne të dëgjojmë në dëgjesën publike, nuk e kuptoj. Pra këtu ka një problem shumë real, që kemi problem edhe me qeverisjen, kemi edhe problem me opozitën. Po problemi më të madh kemi me qeverisjen, që po na keq qeverisë në mandatin e 4. Por problemi është që edhe komuniteti ndërkombëtar ka rënë hall me shqiptarët dhe me opozitën. Sepse nuk ka kujt ja lezu, nuk ka alternativë. Nuk i shkon dot në Seli. Zoti Berisha u bë 3 vite kryetari i Partisë Demokratike, nuk ka një ambasador, nuk ka një delegacion ndërkombëtar që t'i shkojnë në syre i thotë ore si ke hallin ti. Çfarë dëgjese publike? Ta bëjmë dëgjes publike të dy bashkë. Si ka shkuar njëri këtij? Jo ta pyesim zotin Gjoni, për këtë Washington, nuk shkon dot në Bruksel, nuk shkon dot në Bundestag, nuk shkon dot në Rom. Çfarë dëgjese publike do bëj ky? Do bëja dëgjes publike me Astrid Kalan ky, me ata të sindikatave, me ata të pronave të Durrësit, i dini sa gjëra për ata të sindikatave. Me ata do bëj dëgjes. T'japi mend Astrid Kalaja Berishës për demokracinë. Zoti Gjoni, se ju ngritë disa pyetje dhe sigurisht që zoti Gjoni ka përgjigjet. Patjetër, tani në radhë e parë unë do thoja që Partia Demokratike ashtu siç është bërë tani me zyrtare nga ana e kryetarit të Partisë Demokratike, kërkon krijimin e një fronti opozitar dhe fronti opozitar kërkon pjesëmarrjen e gjitha forcave politike, padyshim, por edhe të shoqërisë civile dhe faktorëve të tjerë
t'i bashkohen në lidhje me këtë dhe padyshim që gjitha palët të cilët janë sot në studio bin dakord që kjo qeveri nuk mund të ekzistojë më. Parimi i parë. Parimi i dytë, i cili është shumë i respektuar dhe nuk jam dakord me zotin Ilita në lidhje me që Partia Demokratike sot është mbyllur brenda mureve të Partisë Demokratike, sepse funksionarët të lartë të Partisë Demokratike kanë vizita në nivelet shumë të larta, edhe në Parlamentin Evropian, edhe në Departamentin e Shtetit, edhe në institucionet e Kongresit dhe të Senatit. Padyshim që niveli i bashkëpunimit midis Partisë Demokratike dhe faktorit ndërkombëtar është rritur në nivelet shumë të larta dhe të kënaqshme. Kemi përfaqësues të Parlamentit Britanik, të Parlamentit Evropian, të Bundestagut Gjerman që kanë shkuar në zyrën e doktor Berishës, dhe kryetarit të Partisë Demokratike. Keni edhe një pjesë të madhe të ambasadorëve, pa ata nuk bëhen publike sepse janë takime të cilët të ruajnë një lloj kortezie në mënyrën se si zhvillohen. Padyshim që takimi i cili është thirrur kërkohen që të vënë pikat mbi në mënyrën se si duhet. Pra marrëdhëniet me diplomacinë e huaj janë rehabilituar, siç thoni ju, zoti Gjoni, më lejoni t'ju vizitoj drejt. Patjetër që diplomacia është diplomaci në veprim, nuk është statike diplomacia jurikim me diplomacinë e cila është sot. Po pasardhësit e zonjës Kim në ambasadën amerikane kanë patur takime se Jo, pasardhësit e ambasadës amerikane të Donald Trumpit nuk e kanë asgjësuar sektin e Sorosit,